trigar e fillimisht dhe doja atë në njoftonit pak sa me fillimet e tua të punës. Unë jam Garib Musliu, i cili vi prej Shkupit, prej qarshis të vjetër, i cili jam rritur këto në Shkup, në qarshin e vjetër, dhe si qirak, që i thajmë ne kemi marë atë fillimet e zanatit e kemi marë në mjeshtër shumë të mirë qarshis të vjetër, të cilët në kanë, jo që në kanë dhënë edhe zanatin tonë, por edhe në kanë shkollu një farë loj shkollimi kemi pas për ati, shkollim jetë, cili është pjesë e qarshis, të cilin shumë pak tësh me gjeneratat e reja, veç e kemi pak si vështirë në gjeneratat e reja, tash e kemi pak vështirë mi shtinë në ati, po mundohemi gjithë shysh mës me humbë këtë traditë, mirë po kemi mjeshtër shumë mirë të na kështu në Shkupë, ashtu që edhe na kemi fillu në vitet 90-ta, gati 30 vjetë përbohën, cilët na punojmë me këto. Si me thonë, këto kemi punime të argjentit, kemi bo disa punime të argjentit, dhe punojmë zakonisht me ari me argjent. Bënëm gjitha punimet, dhe tash fillojmë me punë pak ma ekskluzive, pak ma tjera sende. Vesh zakonisht punem me gjithë. I përmendat fillimet e juja që i mbani mend me nostalgji, po do doja të ndani diçka me ne, qka mbani mend nga jo kohë? Apo ndoshta ajo mjeshtrija e mjeshtrëve që kam pas vullnet ju mësojnë juve, po edhe vullneti juaj që ta mësoni punën? Qka dalon ta, qka përshek të gjeneratat e reja? Po, është një farë vullneti madh, cilë pak në kanë dasht, pak ma tepër dashnija të kanë pas, pak ma tepër, si me thonë, një farë vërejtje, një farë pune shumë të mirë në i kanë dhonë neve ato, mirë po tash me gjeneratat e reja, jo që nasë spojabin atë dashnija të punës, po mundohme edhe na gjeneratat e reja, mirë po është koha e kësaj, tash e cila po mundohme gjithë shysh me ju dhonë pak ma tepër, me tritë, me gjeneratat e reja, është pak ma problem me punu mirë, ba, jemi të u mundu, gjithë shysh po mundohme me tritë non stop që të ketë ma tepër punime, cilët janë ne, cilët i punojmë, cilët këtë mjeshtri, këtë zanat që e kemi, po mundohme tja përcjellim gjeneratave. Këtu në qarshi, zakone qarshia jo njihet për persona cilët meren me këtë pun artistike. Njo shumë persona dhe në thotë të moshës ju i cilën e bëjnë këtë pun. A dhe në thotë kjo që mjaft mire keni ruajtur traditën ju? Po, kjo i kemi ruajtur, një është se kemi qenë gjithë bashkë këtu që kemi punu këtë pun. Gjithë mjeshtit kemi një farë bashkëpunimi shumë të mirë. Po tash e kemi pak duhet ma tepër pak angazhim, pak ma tepër për qarshin, pak ma tepër angazhim, edhe ajo është që po mëndohemi na ta bëjmë non stop me kolegë, me ato mjeshtërët, me cilët, po mëndohemi ta rrëjmë këtë traditë. Po sa është i vështirë si profesion, me që punoni edhe vetë me duar tua këto punime që po i shohim bitë avolinë? Nuk është i vështirë në qofë se edhe. Qëpse donë, si cilën punë, qëpse me punën me dashnime, me vullnet, asë një punë nuk është e vështirë, është gjitha të leta. Vetë se ta dush këtë punë, ta edhe të tjesh, aji cili donë, si mësues, i cili është në përshkolla, i cili donë ta jep, ta shet, ta jep atë zanat, si me thonë, atë mjeshtri tjerëve gjeneratat më rëndë shka vinë. Me sa i dion, se cila nga këto punime është i veçantë për mënyrën e vetë dhe se cili e ka atë kohën që merë për punim. Zakonisht, sa ju marin kohë punimet të tila? Po, kohë marin pak ma te për kohë, për shumëll marin gati një ditë duhet me punu një për shumëll një flutër. Kjo dënë për herë par dizajnin mja, vizatimin. Shemën se qëfar donë musafiri ose mushteria ose si të temë,
këto duhet pa tjetër një dizajn, një mi adhon një asë një vizatim të mirë, pas taj me fillu me punimin. Vese një dit e gjysë, më varët se si qysh e ki atë atmosfera në punës, që më varët se që kitë qysh pono. Kur jam e të këto punime, së fund me keni marë pjesë në një aktivitet në Kinë. Do doja të na tregoje diçka më shumë rreth atij aktiviteti. Aktiviteti në Kinë ka qenë shumë i mrekullueshëm, për mua ka qenë një punë shumë e cilën kom marr pjesë. Ministria e Kulturës na ka përzgjedh neve si firme jona për shkak me shku me prezantu atje. Mirë, ma në atë aktivitet unë më shumë ti kom prezantu shkupin, qarshin, realisht, se sa punën time, vetëm si garip ose si garnet. Ma të e përkom shku si prezentim i traditës tonë shqiptare cilën e kemi këtu në Maqedoni, cilën po mundomi të arruajmë me shumë mund, cilën kemi mjeshtë të tashë edhe maherët se kemi të shumë të mirë, po mundomi edhe atje kemi pas shumë aktivitete. Atje ka qenë punim shkencor, i cili kanë pasë etnolog në gjithat shtetet, disa shtete evropiane, 16 shtete evropiane dhe plus një e Kinës ka qenë. Atje kemi pasë me prezentu, etnologët tanë kanë prezentu punën tanë e cila bëhet në Shkup, për ndryshe në Maqedoni, si shqiptarë cilët e prezentojmë në këtë punë, cilë veshjet komtare tona, traditat tona, gjitha ato sende kemi prezentu në Kinë. Sa ju zgjati aktivitete, si kalua, që ka tjetër pat ndo një gjë që ju la për shtypje juve? Po këshyre, aktiviteti zgjati 5 dit, realisht 5 dit. Ne ishim 3 vet nga Maqedonia, përndryshe grupit gjithë ka qenë 32 vet, për gjitha shteteve. Mas shumë ti shka më pëlqeu ishte rendi atje në Hangzhou, në atë qytet që ishim. Rendi për shemëll ishte se gjitha ato të mirat që ishin atje, mundojshat ta këthej në shkupin tim, në qarshin time. Për shemëll në qarshi në mungojnë disa sende e cilet non-stop mundomi me kolegë, me dashamir këtu ti këthejmë na këtu në Maqedonit, në shkup të në qarshit vjetër ti punojmë ma tepër. Patë shumë shtete, thatë, pjesë marës nga shtetet ndryshme. A ishte e letë mënyra e kuptimit të kulturave me ato? A u familiarizuat me ato persona? Po, gjithse si më kalinon për shtypje për shtetet evropiane për stepër, cilët kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë, cilët ishin mënyrë shkëllqishme të prezentuar për punën e tyre që e bojnë atje si etnolog ose si ruajt të trashëgimis kulturore që ishin atje, dhe ato e prezentuan edhe ato shtetet e veta, punimet e veta që i kishin si tradit që i kanë ato shtetet, dhe ishte një emir e cila e pam edhe kinezët, se cilën e prezentojshin atë kulturën e vetë, ose atë punimet e veta që i bëshin pundore, ato në lanë pak ma tepër një kujtim shumë të mirë për sajpër. Po cilat ishin komentet atyre për saj përket punimeve tona dhe kulturës tonë për gjithësi? Ato u fascinuan nga puna jonë, për shemëll, se kjo pune jona ishte se kjo kitë bëhet në pundore. Edhe kishte punime dhe nga ato që ishin shumë të mira nga tjerat shtete. Mira, ma kjo prezentimi jonë ishte diçka si ma i veçantë, pak ma te për i përkushtuar kjo djolip. Mirë, po të na është vlerësimi është pak i dobet i njerëzve, ose ndoshta i rrethit ku jetojmë, se atje vlerësimet dhe punës dorës në shtete evropiane e vlerësojmë pak ma tjetër se sa të ne. Po juva ju la për shtypje, kultura e ndë një popullë atje? Po, shumë, shumë la për shtypje, për shembol popullë i Kinës, dhe
këto të shtetet evropiane, sidomos ishin ato të shtetet baltike që ishin atje, edhe ato kishin një farë kulturë të vetën e cilën e prezentuam në mënyrë shkëlqyeshme, dhe ishin të Hungarisë, ato që prezentuan atë shtetin e vetë, ishin të Kroacisë, në mënyrë shkëlqyeshme kanë prezentuar edhe ato, kishe shumë sende interesante të cilat mundohemi tash e tutje t'i kthejmë, po thamë, apet prapë po thamë në qashi. Po në fund të ati aktiviteti, a ishte ndonjë aktivitet pak i llojit garues apo a pat ndonjë shpërblim apo mirënjohje për më të mirët? Për më të mirët shpërblim, lloj shpërblimi për më të mirët jo, vetëm se shpërblim e pat për të gjithë. Po, a lloj garimi nuk ka pas, po vetëm se prezantimi kulturës të atij vendi të cilit vjen. Po, çfarë ta kemi pas, po. Cilat mendoni që janë përfitimet që ju si pjesëmarrës i keni marrë në atë aktivitet? Qofshin përfitimet e lloj që jeni njoftu tashmë me kultura të shumta? Përfitimet janë të shumta. Përfitimet janë të shumta, jo si garip, pra po thamë, jo si person i vetëm, po përfitimet janë të shumta të cilët duhet ta ndajmë me të gjithë kolegë këtu në Shkup, në çarshit vjetër, të cilët i kemi të shumt, të cilin duhet patjetër duhet ta bëjmë një asociacion të përbashkët me gjitha punimet dorës të cilat bëhen këtu. Jemi duke punuar me snafin e qarshis, jemi duke punuar me Ministrinë e Kulturës, jemi duke punuar me gjitha këto punte, sektoret për tjertë të shtetit. Kërë përmende pak më herët atë vlerësimin e punës, thoni që tek neve akoma nuk vlerësohet në mënyrë të mjaftueshme puna e dorës? Po, të ne nuk ka një vlerësim pak si sa duhet, se ti ta punojsh një ditë e gjysë të shkon një punë shumë e lodhshme të bësh një punim, për shemëll atje din të vlerësojnë atë punë. Të ne është pak një farë, ndoshta dhe jo njohje e mire e sendeve e punës e cila veç shkon, cilën kemi dhanë. Unë e jam ndoshta më i rivi këtu në krasim me mjeshtrit tanë që i kemi këtu, ata janë matë vjetër, kemi mjeshtrit shumë të mirë, cilët me vjetë, dhe puna ative nuk është të vlerësu pak ma te përse sa duhet. Po, me që ju keni pasë si shkojnë punët në vendet e jashtë. Pa tjetër, në vendet e jashtë me puna e dorës, për shembol, shka metë mas shumë ti shka e cilat që më dha përshtypje interesante, ishte ajo Estonisë, e cila e kishin Estonia atë punën e dorzave që e kanë bo, edhe kanë bo brand dorzave, dhe kanë bo dorzat cilat i punoj ke pundore. Po, dorzat cilat i punoj ke pundore edhe i kishte bo brand. Ajo më pëlqej mas shumë ti e cila e prezentoj si pa problem atë punë. Kjo dhe në thot që ati e vlerësohet më shumë. Po, të ndalëm e pak tek pjesa jonë këtu në Shkup. Cila është periudha kur juve keni më shumë punë? Ta që kemi periuda maj shumë të cila kemi punë është periuda e kohës pranverës, fillon veç, në muajin prill, dhe fillon dheri ka muaj shtator dhe tetor. Kemi atë periudën kohore cilën kemi turist pak më tepër në qashit Shkupit, cilët janë shumë të interesuar kohën e fundit për këto punime tonat i cilët i kemi këtu. Për ndryshën, ne më tepër punëm, tashkohën e fundit punëm me turistët më tepër. Nga turistët? Nga turistët, po, kemi, më tepër kemi me turistët. Po, si ka qenë kjo verë për ju? Po, vera ka qenë normal mirë, vespe, po, mendojmë tash edhe ma të tjetë edhe më mirë të ketë edhe më tepër turistë, më tepër gjallënit këtë në qashit jetër, besoj që do të kemi pak një bashkëpunim thash më herët të gjitha sektorit shtetëror që të organizojmë më tepër koncerte ose evenimente ose diçka tjetër në qarshit Shkupit që të ketë pak të më tepër gjallëni edhe orari i punës të jetë pak më i rregulluar cilin dojmë të bëjmë shumë shpejt. Po flasim për bashkëpunimet, mirë po nga ana tjetër ju të cilët keni këtë profesion, e bëni këtë punë, a e sheni njërin tjetërin si konkurent? Po, nuk është si konkurent. Kjo nuk është konkurencë, kjo është konkurencë në të mirë.
realisht në konkurencë në të mirë, se konkurent nuk është bashkë, se kjo punë është pak se lodhshme, cilët pak njerës e punojnë këtë jemi këtu në Shkup, cilët mundohemi gjithë qysh kemi bashkëpunim të shkëtë qyshëm, me gjithë. Po, qka është ajo që e bën më të veçantë një punëtor si jo? Puna. Puna, definitivisht puna, edhe dashuria për punën, për gjitha sendet cilët i punon, du të kesh një dashuri të mirë, një punë të mirë, cilën e mundosh të bësh një punë të mirë, cilën pa tjetër du është tjesh në punë, në aktivitet, në gjitha komunikimi, së në mos komunikimi me njerëzit, du tjetë pak më i shkëllqyve. Flasim pak për këto punimet që janë këto, besoj, do i kap tashmë edhe kamera jonë. Të filloj me këtë të parën, se qka në fakt në kupton kjo? Kjo është një halk, një brazlete dorës, e cila është punim i këtujt, i Shkupit, e cila mundohemi të tregojmë një kulturë tonën, cilën gjithë shysh që veshët tona tradicionale kanë qenë pa tjetër me këto punime kanë qenë më herët. Vazhdojmë tjetërën, po shonë një stilograf. Po, ky është stilograf, pa ki punum pak në mënyrë pak më specifike, pak më interesante, për kjo ishte, kjo është mbajci stilografit, pak si ma është e punum mirë. Kjo është punim pak më i rëndë, pak më i që kërkon kohë pak më tepër. Pastaj kemi fluturat, tre lojet fluturave. Pastaj flutura kemi edhe loje më të mëdha, kemi fluturat lojet më të mëdhaja, edhe unazat gjithë që si bënë me gjitha gurët mund shumë cilët mundën me u kombinu në këto punime. Unë për i shokë të unazat të jetë veçant, apo qëfar mundi duhet japësh që në fund të arritësh këtë rezultat unazat? Po, mundi është i lotëshëm, pa tjetër kjo është pak se lypë kërkon kohë, kjo kërkon kohë edhe kërkon prapë, po them, një farë dashurie, cila dush pa tjetër të dush këtë punë që të arish këtë rezultat. Do një të përcjellin dhe një mesaj të gjithë shikuesit tanë? Po i përshëndes gjithë shikuesit të juvë, vësë desha një mesaj që të rritë të miren pak më tepër me punë, me puna dorës, me puna interesante, me tash kemi edhe e internetin e cilin mundet gjithëshysh të mësohen ose të vinë të këne ose të të ketë për të më tepër interes. Ti falim dhe shumë, neve ju urojmë suksese më tutje. Falim dhe shumë, falim dhe ju vëqin ishtë, falim dhe shumë.